Platforma e komunikimit edhe muret kanë vesh, kanë bëritur edhe në qytetin e Korçës, një erazi si në 6 qytetet të tjera të Shqipëris. Në Korçës, zgjedhur fasada e teatrit Andon Zako Çajupi për paraqitjen e këti instalacioni. Organizuar nga Autoriteti për informimin e dokumenteve të ish sigurimit të shtetit, synon të rrisë ndërgjegjësimin mbi krimet e së shkuarës dhe të inkurajoj dialog me universitetet akademikët, komunitetet lokale të mbijetuarit e krimeve të diktaturës, mediat dhe publiku në gjërë. Fushata ka kulmuar me një instalacion artistik dhe me përmbledhjen e historive personale të mbijetuarve nga krimet e diktaturës ose të familjeve të tyre. Aktiviteti në cilin gjendemi është një aktivitet që organizohet nga Autoriteti për informim mbi dokumentet e ish sigurimit të shtetit, në bashkëpunim edhe me të tjera organizata ndërkombëtare, siç është PNUD dhe Qeveria Italiane. Ky është një aktivitet që organizohet nën frymën e hedhjes dritë mbi të shkuarën e Shqipërisë. Projekt ka për qëllim dhe në bazën e tij informimin dhe edukimin e qytetarëve, hedhjen dritë mbi të shkuarën e Shqipërisë, si dhe edukimin e qytetarëve dhe dhënien shpresë ndaj brezit të ri të një fryme demokratike për të shëruar dhe për të haruar periudhën e së shkuarës. Nga ana tjetër, Manjola Kelolli, juriste pranë kësaj drejtorie, ka shpjeguar qartasi se kush ka të drejtë të marrë informacion mbi dokumentet e ish sigurimit të shtetit. Vetë ligji ka parashikuar tre lloj subjekte që mund të paraqiten pranë autoritetit për informim mbi dokumentet e ish sigurimit të shtetit. Subjektet e para janë institucionet kushtetuese dhe autoritetet publike, të cilat marrin informacion pranë institucion, kërkojnë informacion pranë institucionit ton për nivelit të lartë drejtuese në të cilat ata duhet të emërojnë apo të ngrihen në detyrë. Ligji i parashikon qartë. Subjekti dytë që është më interesant dhe që duhet të dihet nga publiku janë çdo individ, çdo person interesuar, çdo qytetar mund të paraqitet pranë autoritetit për informim mbi dokumentet e sigurimit të shtetit për të marrë informacion. Dhe subjekti tretë që duhet jetë akoma dhe më interesant edhe për mediat, janë pikërisht mediat. Mediat mund të paraqiten pranë autoritetit për të kërkuar informacion për dokumentet e sigurimit të shtetit. Por këtu ka veçanti që në rastin e mediave duhet patjetër që të japin periudhën kohore për të cilën ata kërkojnë informacion, projektin që duan të paraqesin dhe gjithmonë duhet patjetër të mbrojnë të dhënat personale. Instalacioni qëndroi afishuar në sheshin para teatrit të qytetit deri në orët e para të mëngjesit të së mërkurës.